Partia Demokratike e Rithemelimit ka akuzuar kreun e IMT Tiran, Mariglen Qato, se ka përfituar 30 milion euro tendera dhe leje ndërtimi nëpërmjet kompanisë familjarëve të tij. Mariglen Qato në bashkëpunim të hapur me familjarët e tij ka përfituar mbi 45 procedura tenderuese me vlerë 30 milion euro në Bashkinë e Tiranës dhe ka marrë 3 leje ndërtimi me firmën e pronarit faktik të inceneratorit të Tiranës, Erion Veliajt. Kulmi i talljes madje dhe i poshtrimit ndaj organit akuzës është fakti se një leje ndërtimi për këtë kompani është dhënë pasi është regjistruar kallëzimi në SPAK. Belin Kolliçi akuzoi dhe SPAK për neglizhencë dhe mungesë të marrjes së masave ndaj drejtorit Qato dhe bashkëpunëtorëve të tij. Ndërkohë që SPAK vijon me heshtjen olimpike, Mariglen Qato dhe drejtorët e tjerë të bashkisë vazhdojnë të majnmen me tendera dhe leje ndërtimi. Nga pronar të një furre buke, sot ata janë kthyer në investitor e pronar biznesesh me vlera në 10 milion euro. Kolliçi u zotua se ai dhe forca ku aderon do t'i shkojnë deri në fund çështjes së Qatos, derisa drejtësia të vendoset.